Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, pa dyshim që besimtari jeton jetën në kësaj bote mbi një qëllim dhe arsye të caktuar. Dhe qëllimi i jetës së tij në këtë botë është pa dyshim përmbushja e asaj që Zoti thot në Kur'an, që si kanë krijuar gjindët dhe njerëzit illa liya'budun, përveçse ata të më adhurojnë mua, veçse ata të më njohin mua. Por Allahu i madhëruar në ajetet të tjera na e zgjeron horizontin, duke i thënë njeriut që ai të ketë synime dhe qëllime të caktuara sepse jeton në këtë botë. Për shembull, në fillim të surës Mulk, Allahu thotë se është ai që krijoi vdekjen dhe jetën, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, në mënyrë që t'ju provojë se cili për jush do të bëj punë më të mira. Allahu i madhëruar fton në ajetet e tjera të Kur'anit famëlart duke thënë: "Fastabiqul khairat." Garoni me njëri tjetrin në mirësi, garoni me njëri tjetrin në punë të mira. Ai thot në surën Ali Imran, wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu a'iddat lil muttaqin. Vraponi, nxitoni, shpejtoni për tek falja e Allahut dhe për tek xheneti, gjersia e cilit është sa gjersia e tokës dhe qijeve. Dhe ky xhenet është përgatitur për ata që janë muttaqin, për ata që janë të devotshëm. Në për këto ajete dhe në ajetet e tjera të Kur'anit famëlart, ka një nxitje për të bërë punë të mira. Ka një nxitje për të shpejtuar dhe për të vrapuar në mirësinë që Allahu xhaleshanu ka caktuar për ne në jetën e kësaj bote. Vëllezër dhe motra të nderuara, duke parë këto ajete të Kur'anit famëlart dhe duke ditur arsyen, qëllimin e ekzistencës sonë në këtë botë, ne duhet të flasim për një temë e cila është shumë e rëndësishme për besimtarin në çdo ditë deri në fundin e jetës së tij. Dhe kjo temë njihet në gjuhën arabe me termat ulul himme ose el himmetul alia. Dhe kjo do thotë që njeriu të ketë aspirata të larta, që njeriu të ketë përkushtim të lartë. Por sigurisht këtë temë do ta mbajmë përpara njerëzve që kanë interes për këtë temë. Përpara njerëzve që nuk janë gjumë, por që janë zgjuar, përpara njerëzve të cilët minimalisht përqendrohen që t'i japin vaktin edhe hakun kohës së xhumas dhe arsyes se pse këmbët e tyre i kanë sjell deri në shtëpinë e Zotit. Pra jo të vim duke drejtuar fytyrën dhe duke i kthyer shpinën, por të jemi me fytyrë, me shpirt, me gjithë qenjen tonë përkushtuar për të përmbushur atë që Zoti i gjithësisë kërkon prej nesh. Në këto momente të caktuara. Pra Allahu xhaleshanhu dëshiron që besimtari të ketë aspirata të larta në jetë. Dëshiron që besimtari të vendosë vetes së tij synime dhe qëllime. Nuk dëshiron që besimtari të jetë i përgjumur, nuk dëshiron që besimtari ta jetojë jetën e tij pa një synim, qoftë për këtë botë apo qoftë për botën tjetër. Ne gjithmonë e lutim Allahun duke i thënë: Rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana. O Allah, na jep mirësi në këtë botë dhe mirësi në botën tjetër. Ne kërkojmë prej Allahut që ai të na jap edhe këtë botë, sepse është ai i cili tha inni ja'idun fil ardi khalifa. Un po vendos në tokë një mëkëmbës. Un po vendos në tokë një kalif. Wastamarakum fiha. Është Allahu i cili ju vendosi në tokë dhe kërkon për jush që ju të ndërtoni atë, por që të ndërtosh tokën, që të arrish sukses në këtë botë, që t'jesh kalif më këmbës dhe udhëheqës në këtë botë, kërkohet dituri dhe punë. Kërkohet dituri, kërkohet përkushtim, kërkohet sakrificë, kërkohen aspirata dhe synime të larta nga gjithë secili për nesh, pavarësisht shtresës, sferës dhe vendit të caktuar që ai vjen në këtë botë. Pavarësisht angazhimeve të ti, gjithë secili për nesh mund të ketë aspirata të larta që lidhen me këtë botë, por që lidhen edhe me botën tjetër. Besimtari nuk mund të jetë në këtë botë vetëm njëri i suksesshëm, vetëm njëri i cili li jeb luakum ayyukum ahsanu amala,
vetë se njëri i cili garon me të tjerët në punë të mira, dhe punën që ai bën përpiqet që ta përsos me aq mundësi sa i ka dhënë Zoti i gjithësisë. Jep më të mirën e ti për të bërë më të mirën, për të bërë atë që është më e mirë dhe atë që është më dobishme. Që të arrish të bësh diçka që njerëzit përfitojnë dhe kanë dobi prej saj, ajo nuk arrihet pa punë, ajo nuk arrihet pa përkushtim. Dhe për të fituar atë që profeti a.s. thot, khairun nasi, anfa'uhum linnas, njeriu më i mirë është ai që është më i dobishëm për njerëzit e tjerë. Por nuk mund të jesh i dobishëm nëse nuk ke synime të larta, nëse nuk ke aspirata të larta. Nuk mund të jesh i dobishëm aq sa duhet nëse nuk rrin natën zgjuar, nëse nuk punon fort, nëse nuk sakrifikon, nëse nuk i specifikon qëllimet dhe synimet e tua në jetën e kësaj bote. Profeti Muhammed alayhi salatu wassalam gjithmonë i mësoi sahabët me këtë ndjenjë, gjithmonë i mësoi sahabët me këtë mentalitet. Prandaj ato do të pyesnin: O i dërguari i Allahut, cili është njeriu më i mirë? O i dërguari i Allahut, cila është vepra më e rëndë në peshorën e besimtarit në ditën e gjykimit? O i dërguari i Allahut, cili njeri do të jetë më afër teje në ditën e gjykimit? Cili njeri do të jetë me ty në xhenet? Ata kërkonin gjithmonë atë që ishte më e mira, atë që ishte më e larta, atë që kërkonte më shumë mund sakrificë, atë që i bënte ata të ishin përpara gjithë të tjerëve. Dhe profeti i Zotit Muhammedi alayhis salam në një hadith thot: "El yadul ulya khairu min al yadi sufla." Dora që jep është më e mirë se sa dora që merr. Dora që jep është dora e njeriu që ka ambicie në jetë, dora e njeriu që ka sukses në jetë, dora e njeriu i cili përpiqet, i cili mundohet edhe më pas jep. Dhe njerëzit e zgjuar, njerëzit e mençur, pavarësisht se në shumë gjëra kanë rënë në kontradikt me njëri tjetrin, apo nuk janë pajtuar me njëri tjetrin, janë pajtuar mbi një fakt vetëm, duke thënë se lumturia më e madhe në jetë arrihet kur njeriu i jep dhe jo kur ai merr. Lumturia më e madhe në jetë arrihet në momentin që njeriu arrin që t'i jap diçka. Arrin që t'jap një shërbim caktuar, arrin që t'jap një ndim caktuar, arrin që t'jap një orientim caktuar, dhe asnjëherë në kohën që ai është pasiv dhe vetëm pret që të përfitojë, që të marrë, që t'i vinë gjëra të tjera nga njerëzit e tjerë. Prandaj profeti alayhis salam thekson se dora që jep është gjithmonë më e lartë dhe më e mirë se sa dora që merr. Njerëzit do të shkonin tek ai dhe do t'i kërkonin që ai t'u jepte një pasuri të kësaj bote. A i do të jep të herë në parë, ata do të vinin sërish, do të thonin, o i dërguar e Allahot, kemi nevoj për ndim, a i do të jep të sërish. E kur të vinin herë në tretë apo herë në katërt, a i do të sugjeronte që pse ata nuk mësonin një profesion, pse ata nuk mereshin me tregti, pse ata nuk mësonin një zanat saktuar. E madje njërit do t'i thoshte që është më mirë për ty, që të marrësh një litar, të marrësh një sëpat, e të shkosh në pyll të presër disa dru, e më pas të shkosh dhe të ashesësh ato njerëzve, se sa ti të lypësh njerëzve, se sa ti të kërkosh për njerëzve, sepse ndoshta ata do të japin, apo do të të privojnë nga pasuria jote. A i gjithmonë e mësoj njeriu që tjetonde me dignitet, që tjetonde i pavarur nga njerëzit e tjerë, që tjetonde me këto qëllime, me këto ideale, me këto aspiratët e larta. Por këto qëllime dhe aspirata, sigurisht nuk kufizohen vetëm në këtë botë, sepse qëllimi ynë më i lartë është që të fitojmë kënaqësinë e Allahut, është që të fitojmë botën tjetër. Prandaj në një ngjarje që tregohet nga profeti Muhammed alayhis salam, kur ai ishte në shkëtetir bashkë me shokët e tij, ata ndaluan në çadrën apo në shtëpinë e një nomadi, e një beduini të shkëtetirës. Dhe ai person tregoi nderim ndaj mysafirëve të tij, tregoi nderim, respekt maksimal ndaj profetit Muhammed alayhis salam. Prandaj dërguari i Allahut gjithmonë e kishte për zakon që t'ia shpërblente mirësinë atyre që i kishin bërë mirë atij. Asnjëherë nuk i linte njerëzit pa u dhënë diçka në këmbim të ndihmës apo të shërbimit, që ata jo, pra nuk ishte më buja ekramun nes, ishte njeriu më bujar që ekzistonte në sipërfaqen e tokës. Prandaj i tha këtij personi që kur të vish në Medinë, mos harot në vizitosh.
Kur t'ishtë në Medine, mos harot të njoftosh e t'na vizitosh. E kura i shkojnë në Medine, profeti a.s. tregoj respekt maksimal dhe ati personi. Enderoj mikun e ti, misafirin e ti dhe më pas i tha ati, selmi, kërko diçka prej meje. Ndoshta, akoma nuk ishte mjaftuar ma atë që kishte bërë, po i tha, kërko dhe diçka më shumë se kaq. Kërko diçka prej meje. Dhe ky njeri filloj të kërkon të duke thënë, dua një kafsh mbi të cilën mund të hipi. I tha profetit a.s. Dhe i tha që kjo është e jotja, selni, por kërko diçka tjetër. Dhe i tha që dua një qenë që të ke mundësi të ruaj baktit e mia. I tha, kërko diçka tjetër. Dua një person, një grua, tha që të më ndihmojë në punët e shtëpisë. Edhe profeti a.s. duke parë që ky njeri nuk kishte aspirata të larta, nuk kishte synime të larta për veten e tij, po përkërkon dhe vetëm disa pasuri kalimtare të jetës së kësaj bote. I tha ati, e ajizte entekune mithle ajuzi beni Israel, a i ashi dobet, ashi pa fuqishëm, sa për qenë njësoj si e moshuar nga beni Israelit, a nuk mund t'jesh aq sa një grua e moshuar në mesin e beni Israelve, ose si pas në transmitimi, ajo drejtua sahabëve duke u thënë, a nuk ka mundësi dikush për jush të kërkoj aq sa kërkoj e moshuar nga beni Israelit. Sahabët e pyetën o i dërguari i Allahut, si është historia e kësaj gruaje? Si është ngjarja me këtë grua? Çfarë kërkoi kjo grua? Cili ishte qëllimi i këtij personi? Dhe profeti alayhis salam u tregoi ngjarjen se kur Musaj alayhis salam bashkë me beni Israilit dëshironi që të shpërnguleshin nga një vend në një vend tjetër. Ata e kujtuan profetin duke i thënë që ne i kemi dhënë fjalën profetit Yusuf alayhis salam që ishte përpara teje, që ne nuk do të lëvizim nga një vend për tek një vend tjetër, veç se do të marrim me vete edhe trupin e tij të vdekur. Kështu që ne nuk mund të shkojmë pa marrë me vete edhe trupin e tij. Por ka një problem, që vendin se ku ndodhet varri trupi i tij e di vetëm një e moshuar nga mesi i beni Israilve. Prandaj duhet të shkojmë tek ajo për ta marrë atë informacion. Kur shkuan atje, profeti Musa i kërkoi që ajo t'i tregonte se ku ishte varri profetit Yusuf alayhis salam. Ajo i tha, jo, nuk do ta them se ku është varri, për para se të më japësh atë që unë dua, atë që unë kërkoj. E pyeti, me sulik, qëfar është ajo që ti kërkon, cila është dëshira jote? Dhe ajo i tha, es eluke, uridu en ura fika ke fil gjenne, dua që të jem bashkë me ty në gjennet. Kjo është kërkesa ime, që të jem bashkë me ty në gjennet, dhe me profetet e tjerë një kohësisht. Musajt a.s. ju duk e tepër të kjo gjë, ju duk e madhe kjo gjë, që vetëm për një informacion që ajo do t'jepte, ajo të arrin të t'fiton të gjenetin e madhe t'ishte në një gratë bashkë me profetet. Por Allahu Zoti i Gjithësis i shpalli duke i thënë që jepi asaj gruaja atë që kërkon. Thuaj asaj gruaja të moshuar që kërkesa jote, lutja jote, do të pranohet tek Zoti i Gjithësisë dhe vetëm pasi mori atë që kërkoi, ajo i tregoi se ku ishte vendi i varrit të profetit Yusuf alayhis salam. Pra profeti Muhammed alayhis salam i drejtua shokëve duke u thënë, a nuk ka mundësi dikush për jush që të kërkoj aq sa kërkoi kjo grua? Prandaj njëri nga njerëzit që i shërbeu atij më së shumti, një djalosh i vogël i quajtur Rabia ibn Ka'b al-Aslami radiallahu anhu, kur erdi momenti që profeti i tha, kërko diçka prej meje, a i tha, më lërkot mendohem, më i dërguar e Zotit, kam nevojt mendohem, sepse ti e profet, prej teje mund të kërkohen vetë se gjërat të më dha, prej teje mund të kërkohet që Allahut më falë, që Allahut më bëj lutjen e pranuar, që Allahut më fusë në gjennet me ty, prej teje kërkohen gjërat të më dha, prandaj, më lërt mendohem, o i dërguar i Allahut. Një djalosh 10 vjeçar i thoshte që më lërt mendohem dhe nuk kërkon të një pasuri të kësaj bote. Dhe në fund i tha, o i dërguar i Zotit, unë u mendova dhe çdo gjë që mund të kërkoja në këtë botë, ajo është kalimtare. Do të vinë një ditë dhe ajo do të largohet, do të përfundoj, do të soset. Prandaj tha, unë dua murafaqataka fil jannah. Unë dua që të jem me ty në xhenet, o i dërguar i Zotit. Dhe profeti i tha, e inni ala dhalika bi kathrati sujud. Që të arrish këtë gjë, duhet bësh shumë sejdë. Qëllimi yt, synimi yt është i lartë, po ashtu duhet të jetë edhe puna jote.
Po ashtu duhet jetë edhe adhurimi yt, po ashtu duhet jetë edhe përkushtimi yt. Njerëzit që arritën gjëra të mëdha në këtë botë, por që të fituan pozitë tek Allahu, e arritën për shkak të këtyre aspiratave të larta. Qofshin ta njerëz të diturisë, që e kërkuan diturinë e tyre deri në fund jetës, deri në frymën e fundit, ditën edhe natën pa u dalë në asnjë moment. Qofshin ta njerëz të suksesshëm, njerëz të pasur, që u pasuruan nga tregtia apo nga gjëra të tjera, atë arritën me punë, arritën me përkushtim dhe kështu arritën që të ishin të dobishin përpara njerëzve të tjerë. Transmetohet se kalifi i madh Umar ibn Abdul Aziz, të cilin gjithë ju ndoshta e keni dëgjuar emrin e tij, ai flet për veten duke thënë që unë isha njëri ambicioz, njëri që kisha ambicie. Dhe sa herë që arrija një gjë, kërkoj atë që ishte mbi atë, kërkoj atë që ishte më lart. Më lindin veten time si dëshirë që të martohesha me vajzën e kalifit, Fatime binti Abdul Malik. Dëshirove që të martohesha me këtë vajzë, e arrita synimin tim. Më pas tot më lindin dëshira ose kisha ambicie që të isha udhëheqës, të isha guvernator e mirë. Dhe Allahu më mundsoi që të isha guvernator i Medinës, i qytetit profetit Muhammed a.s. Pasi arrita këtë gjë, thash dua që të bëhem kalif, të bëhem më këmbës i muslimanve. E synova atë gjë dhe i arrita që të bëhesha kalif. E pasi arrita atë gjë, ajo që kishe mbetur, tha për vetën time, ishte xheneti. Ishte që të isha pjesë e xhenetit, ishte synimi më i lartë, fitimi i kënaqësisë së Allahut. Por në qoftë se ky njeri nuk do të ishte aq ambicioz, nuk do të kishte synime dhe ambicie në jetë, atëherë muslimanët nuk do të kishin përfituar aq shumë nga drejtësia, nga mirësia dhe nga detyria që kishte ky njeri. Përtej ambicieve që njeriu duhet të ketë apo besimtari në jetën e kësaj bote, ambicia më e madhe është fitimi i kënaqësisë së Allahut. Është ajo që ai thotë shpejtoni për tek falja, për tek xheneti i Allahut Zotit të gjithësisë. Katër të rinj të mëdhej në vlerën e tyre ishin ulur nën hijen e qabës. Ata quheshin Urve ibn Zubejr, Abdullah ibn Zubejr, Mus'ab ibn Zubejr dhe Abdul Malik ibn Marwan. Disa prej tyre ishin sahab dhe disa ishin tabiin. Dhe gjithse cili prej tyre po shprehte aspiratat që kishte në jetë. Njëri prej tyre tha që unë dua që të udhëheq Shamin. Dua të jem udhëheqësi i Shamit. Pra ishte ende një djalosh, një person i ri, dhe tha që unë dua të bëhem udhëheqës. Dhe Allahu ja mundsoi që ai të bësh udhëheqës i Shamit. Kur e dëgjoi shoku i tij ose vllai i tij në besim i tha që kjo është diçka shumë e ulët, një aspirat shumë e ulët. Unë synoj diçka që është më e lartë se sa kjo. Unë dua të bëhem tha udhëheqës i të gjithë arabëve, i të gjithë gadishullit arabik. Dhe Allahu ja mundsoi që ai të ishte udhëheqës i gadishullit arabik. Por tjetri i tha që kjo është një aspirat shumë e ulët. Unë kërkoj diçka që është më e lartë se kjo. Dhe ky ishte pikërisht kalifi Abdul Malik ibn Marwan, që Allahu ja mundsoi që të ishte kalif dhe ai thuajse të kishte në zotërimin e tij po thuajse të gjithë botën, sepse këtë synim, këtë aspirat i vendosi vetes. E ndërkohë tjetëri që po i dëgjonte Urve ibn Zubejr radiallahu anhu tha që gjitha këto janë aspirata shumë të ulta. Janë aspirata shumë të ulta në krahasim me mua që unë dëshiroj ahiretin, dëshiroj kënaqësinë e Allahut. Ajo që i ka vendosur prioritet vetesime është fitoj këtë kënaqësi të Zotit të gjithësisë. Vlezër dhe motra të nderuara, që njeriu të arrijë diçka në jetë, padyshim që duhet të ketë synim, duhet të ketë ideal, duhet të ketë vizion, duhet të ketë ambicie, dhe më pas duhet të përmbush të gjitha kriteret që vendos rruga për të mbërritur tek ajo ambicie e caktuar. Por nuk është gabim që muslimani të ketë ambicie. Nuk është gabim që muslimani të jetë i suksesshëm. Nuk është gabim që muslimani të jetë lider në një fushë të caktuar, sepse nga lutjet e besimtarve që tregon Zoti i madhëruar në fund të surës Furkan, në njërën për tyre ata thonë "Ua ja'alna lil muttaqina imama." Na bëj neve prijes për muttaqinët, për ata që janë të devotshëm. Na bëj neve prijes në mirësi, na bëj neve prijes në dituri, na bëj neve prijes në pasuri, na bëj neve prijes në një sukses të çfarëdoshëm të jetës së kësaj bote. Prandaj besimtari qoftë në këtë botë
duhet kërkojë më të mirën, duhet përpiqet për më të mirën, duhet përpiqet për atë mirësi që ka vendosur Zoti i gjithësisë për të në jetën e kësaj bote. Ai duhet ta di që vlera e tij qëndron në atë që ai kërkon. Vlera e tij qëndron në atë që ai përkushtohet. Dhe pavarësisht përkushtimit ton për këtë botë, ne nuk duhet ta harrojmë asnjëherë ahiretin. Besimtarëve sot u mungojnë ambicjet për të fituar gradët e larta tek Zoti i gjithësisë. Mungon ambicia për të qenë në xhami, mungon ambicia për të qenë në safin e parë, mungon ambicia për të përgjigjur thirrjes së muezinit, mungon ambicia e dëshira për të mësuar leximin e fjalës së Zotit madhëruar, mungon ambicia për ta kërkuar diturinë e për ta shpërndar atë, siç thot profeti alayhis salam, "Ballighu anni walau aya." Transmetoni prej meje qoftë edhe një fjalë, qoftë edhe një thënie, qoftë edhe një ajet vetëm. Ajo që jep njeriu ambicie në këtë botë është besimi që ka tek Zoti i gjithësisë. Ajo që ndihmon që të arrij këtë ambicie është puna, është lutja, duaja për kushtimin që ai bën tek Allahu Zoti i madhëruar, dhe gjithashtu është bindja që një ditë jeta e tij do të përfundojë. Dhe gjërat që e pengon njeriu që ai të ketë ambicie, të cilat janë të lejuara, që janë të dobishme, që janë të mira në këtë botë, për tyre vinë mëkatet, gjunahet. Momentin që njeriu mbulohet nga mëkatet, nga gjunahet, ai nuk ka mundësi që të ketë ambicie. Në momentin që njeriu ka frikë, në momentin që njeriu është vazhdimisht i shqetësuar, atëherë ai nuk mundet kurse si që ti përmbush ambicjet dhe kërkesat e tij. Gjithashtu edhe njerëzit që na rrethojnë janë një ndikim i madh në suksesin tonë në këtë botë. Janë një ndikim i madh që tregojnë se çfarë njerëzish jemi ne dhe ata pothuajse vendosin suksesin apo dështimin tonë në jetën e kësaj bote.